sidoj që të jetë kryeministri jon dhe edhe ne të dy kur e kritikojmë, sensin është që kryeministri të ballafaqojë parametra sa më lart të shqiptarizmit, të cilësisë, të shtetëbërjes e tjera, sepse jemi dhe ne krenar në këtë rast. Këtë ca herë zoti Rama nuk e kupton, sepse ai identifikon veten me shtetin. Ky është një problem më i vogël. E qartë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës veç diasporës apo edhe takimeve zyrtare në kuadër të asamblesë së përgjithshme të OKB-s, ndodhen edhe zonja Osmani, kryeministri Kurti ka mbërritur një ditë më parë dhe ka nisur me njëherë takimet, sikurse i ka bërë publike vetë, është edhe Aleksandar Vučić atje, i cili mbajti edhe një fjalim dy ditë më parë. Si e sheh Amerikën të angazhuar jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, por sidomos në këtë trekëndë Shqipëri, Kosovë, Serbi, meqense takimin sot e kanë patur edhe me zotin Borrell, si përfaqësues të Bashkimit Evropian në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sot. Jashtëzakonisht ftohtë. Përveç zyrtarëve të saj, ju e dini që zëvendës sekretari i Departamentit të Shtetit, zoti O'Neill, ka qenë ai që ka dhënë mesazhin më direkte. Para një viti e pak, zoti Blinken që dha mesazhe për Kosovën. Pastaj mesazhet janë dhënë nga zyrtarët e nivelit të 2 dhe nivelit të 3 të Departamentit të Shtetit. Dhe ajo që më shqetëson personalisht është që Kosova nuk është më në agenda. Që do thotë për Kosovën të flitesh më shpesh, Kosova të ishte në top të themi diskurse ndërkombëtare dhe tjera. Dhe këtu ka një sens logik, sepse për deri sa Kina po bën ato që po bën në lindje me një lloj fuqie të jashtëzakonshme që po ngre, Rusia nga ana tjetër nuk ndalet në operacionin e vet ushtarak dhe tashmë dhe Ukraina është futur jashtëzakonisht fort në këtë luftë. Shiko pasaj vendet e tjera që është shumë interesante. Janë vendet e tjera në zhvillim, Brazili, Afrika e Jugut, India që është tek ne. Janë vënde që gjithmonë e më shumë nuk e përfilin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe më kuptoni, Kosova që është një produkt i Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që dhe nga vët ata nuk kanë një lloj interesi, përveç se përmendet nga Rusia që duan si precedent, ky ka filluar të jetë një shqetësim për njerëzit që shikojnë situatën në Kosovë. Prandaj po mendoj, sidomos në rastin e Kosovës, që puna e parë e madhe është që zoti Kurti, zonja Osmani dhe zonja Gërvalla duhet të kenë një mendim për bashkët. Disa herë zonja Gërvalla ka dalë për para zonjës Osmani në protokoll, sepse zonja Osmani si president e vendit në Kosovë ka atribute tjera, do më thënë mund të përfaqësojë dhe politikën e jashtme, dhe disa herë ka bërë shumë mirë.